Shoqata Gruaja Vizioni Ndryshimit në zbatim të projektit aktivizimi mekanizmave të pjesëmarrjes së grave në procesin e vendimarrjes nëpërmjet formalizimit të grupeve lokale për zhvillim, i mbështetur nga Lëviz Albania, ka vazhduar takimin e radhës në njësinë administrative të Baldrinit. Të pranishëm në këtë takim ishin administratori i Baldrinit, kryetarët e fshatrave Baldre, Kolajakaj, Gocaj dhe Malecaj, si dhe grupi lokal i grave, qeveria vendore në nivel lokal, adresimi problematikave lokale dhe roli grave në këtë proces ishin temat e diskutimit. Gratë janë zëri më objektiv në evidentimin e nevojave të komunitetit, por janë shumë larg nga vendimarrja. Një angazhimi të gjithë aktorëve është i domosdoshëm për të siguruar pjesëmarrjen e grave në të gjitha hallkat e vendimarrjes. Gjithë përfshirja komunitetit është vetmja garanci për të patur një qeverisje të mirë dhe në shërbim të qytetarëve. Nga të pranishmit në takim, u ngritën disa problematika të cilat kishin të bënin me transparencën. Jo çdo njësi administrativi ka përfaqësuesin e vetë, ju keni një vajz përfaqësuese, por ka njësi administrative që nuk kanë përfaqësues të tyre, sepse këto i ka caktuar partia qytetare dhe janë vendosur në bazë partive, dhe ka fshatra apo njësi administrative që nuk kanë një qytetar që i përfaqëson tamam. Përveç kësaj, ajo çfarë ka dalë nga studimi është, ne jemi nalë konkretisht tek kreu 6 i ligjit, që ka të bëjë me transparencën dhe konsultimin me publikun. Dhe e çfarë ka dalë është se bashkia ka një koordinator, që quhet koordinatori për marrëdhënie me publikun. Sipas përcaktimit ligjor, bashkia 5 ditë përpara mbledhjes së këshillit të bashkisë, ky koordinator bën një lajmërim në website për gjithë njerëzit që duhet të marrë pjesë në mbledhjen e këshillit të bashkisë. Dhe këshilli i bashkisë ka për detyrim që në disa, sidomos në mbledhje që kanë të bëjnë me hartimin e buxhetit, ka detyrimisht për detyrë që të bëjë dërgjesa publike dhe në komisione posaçme të marrë mendimin e opinionit publik dhe të njerëzve për sa i përket problematikave lokale. Ka me detyrimin e transparencës që në sitin, website-in e saj dhe në vendet e përcaktuara, bashkia duhet të publikoj, dhe këshilli i bashkisë duhet publikoj çdo lloj informacioni për komunitetin. Tani, ne kemi parë që informimi për publikun bëhet rregullisht. Çdo 5 ditë përpara për momentin që këshilli i bashkisë çon informacionin deri aty në website-in e brimi, por që prezencë publikut nuk ka kërkuar. As kërkush nuk merr pjesë në mbledhjen e këshillit bashkisë. Është shumë e vështirë, ka shumë pak njerëz që shkojnë dhe marrin pjesë. Disa prej burrave ishin të hapur kundrejt grave për të bërë pjesë e këshillit të komunës, por fillimisht duhet të sensibilizohen ato vetë që të kandidojnë. Të tjerë e shohin rolin e kryetarit të fshatrit si punë të vështirë dhe një grua kryetare si të paftë për ta përmbushur. Gratë nga natyre shprehen të shqetësuara nga emigrimi si pasojë e mos investimit në fshat dhe bëjnë apel për reagim. Disa problematika të tjera të cilat u përmenden gjatë takimit ishin mbetërinat, taksat paguhen dhe nuk marrin shërbim.